Ka informata fundit se do t'jeni pjesë e listave të BDI, sa keni diskutu dhe deri ku janë këto marrëveshje? Informatat, zhderë janë informata, dhe as zërat dhe as gjë ne si ndalim dot. Apo? Kuptohet që në momentin që do kemi ndonjë vendim si Aliancë për Shqiptarët, kuptohet që opinioni do t'informohet lidhe me këtë. Për sa kohë që s'ka vendim, ne kemi një vendim dhe ju e dini fort mirë. Apo, Alianca, deri sa në momentin që flasim, është e vetme dhe shkon vetë në zirë. Sot e se la vini arritë të mund konsolidore për një koalicion të mundshme të një parti politike? Dhe një ishte një da pytje, besoj. A ka bisedime? Ka një vendim? Dhe më njëtë a ka bisedime? A është në një grupi cili bisedon për të bërë në një koalicion për jo, nuk ka grupe, natyrisht që Alianca për Shqiptarët është në formim të strukturave, ne na kanë kriju vonesa këto zhvillime që i ndodhen Aliancës për Shqiptarët, dhe komisionet për bisedime krijohen mbasi të krijohen strukturat partijake, në kupton kryesinë qendrore, dhe këto marrin legitimitetin që të flasin në emën të strukturave të Aliancës për Shqiptarët. Vetë iniciativat e tipit që i pam para do kohë, përfundojnë me vetë përjashtime. Drejtele, keni pam që keni paditur edhe Sedat Sulejmani në Lëvizjes Besa. Nuk ta di për çfarë bëhet fjalë, për çfarë padi. Unë nuk do toleroj tani etutje shpifje që bëhen në rrjetet sociale. Dhe bëhet fjalë për padi e cila për shpifje dhe për goditje në autoritetin tim. Dhe me tilla padi do të përballet gjithë secili, i cili thot fjalë pamatura. Në opinion, sepse fund ditës nuk do lejojmë më në kurrizin tim të përdoret shpifje të lloj-lloj karakteri. Deri ku është procedura gjyqësore, jam fillu seancat, janë dorëzu një herë dokumentet, për shkak se s'kemi asnjë informacë. Ne i kemi dorëzu, kemi bë punën tonë, pjesa tjetër është e gjyqit.